Do se asan të ka në zhvillim? Hetimet vazhdojnë me intensitet, faleminderit. Policia e shtetit ka intensifikuar veprimet hetimore për sa i përket zbardhjes së vrasjes së Artan Santos, bankierit të ekzekutuar një vit më parë në qendër të kryeqytetit, teksa po hynte në zyren e tij. Ky fakt është konfirmuar nga zëvendës drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit për hetimin e krimeve, Ardian Çipa. I kontaktuar nga televizioni A1 Report, Çipa konfirmoi se ka një identifikim të veprimeve nga tre grupet hetimore të cilat në bashkëpunim me prokurorin kanë arritur të ngushtojnë rrethin e autorëve të dyshuar. Ai po ashtu konfirmoi se finalizimi i veprimeve pritet të ketë një rezultat konkret për prangosjen e autorëve të dyshuar, të cilët rezultojnë të jenë dy shtetas shqiptar vrasës me pagesë. Identiteti i tyre nuk bëhet i ditur për shkak të sekretit hetimor, ndërsa disa përgjime të muajit korrik kanë nxjerrë në pas se ata janë shtetas shqiptar dhe ekzekutimi i Santos dyshohet se ka qenë i porositur. Bankieri Artan Santo u qëllua me armë zjarri pistolet mëngjesin e 26 qershorit të vitit të kaluar, kursa po kishte zbritur nga vetura e tij. Santo u qëllua nga dy persona që lëviznin me motor, teksa po i drejtohej zyres së tij në qendër të bllokut. Që nga ajo kohë, policia ka shoqëruar 10 persona të dyshuar apo që mund të kenë dieni për vrasjen, por që kanë mbetur e pazbuluar. Pas vrasjes së bankerit me urdhër të prokurorisë së Tiranës, janë mbajtur nën përgjim mbi 200 persona të cilët janë në listën e gjatë të dyshuarve, si porositës apo ekzekutor të bankerit, përfshi këtu biznesmen të njohur, politikan, si dhe personazhe të botës së krimit. Policia dhe prokuroria kanë mbajtur nën vëzhgim lëvizjet e tyre në mënyrë që të bie në gjurmë të vrasësve, ende misterios të Santos.